duke vlerësuar se mos ndarja e buxhetit me kohë rrezikon mbajtjen e zgjedhjeve të jashtëzakonshme në komunën e Podujevës. Kryetarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valdete Daka tha se nga ana e KQZ-s kanë qenë të gjitha procedurat në rregull. Tradicionalisht letëvotimet asnjëherë nuk janë shtyp në Kosovë, po janë shtyp jashtë Kosovës për shkak të specifikave teknike cilat i kanë dhe të cilat specifika nuk mund t'i përmbush asnjë kompani këtu e cila gjendet në Kosovë, po gjithsesi tashmë që nga dita e sotme ne si KQZ nuk mund ta bartim përgjegjësinë për çfarë do lloj dështimi të afateve, jo vetëm të afateve, por ashtu siç u tha, mund të na ndodhë që ditën e zgjedhjeve mos t'i kemi fletëvotimet. Edhe antarët e KQZ-s vlerësuan se të gjitha afatet ligjore po të i kalohen dhe se në këtë mënyrë nuk mund të ketë zgjedhje të rregullta në Podujevë. Definitivisht me këtë trend zgjedhje nuk ka në Podujevë. Ose muj më bo zgjedhje me ishtin me kalu e krejt ligjet e krejt e më fotokopiu në për fotokopje e fletëvotime, po zgjedhje të rregullta në Podujevë si pas ligjit nuk mund të ketë nëse te i kalohet, po themi tash e ajtja do më në gjitha afat është. Të nuk e di ku është problem, po duhet kuptohet relevanca e këti buxheti dhe impaktit që ka për të vazhduar më tutje na me aktivitetet. Në mbledhjen e KQZ-s përveç buxhetit u diskutua edhe për shtypjen e fletëvotimeve e formularve, dorasakun dhe për procedurat e votimit dhe numrimit.